të nderuar qytetar të Republikës, sot kemi paraneve një ligji cili faktikisht të nton të zavëndsoj rolin e kushtetutës në vend të tonë. Në vend të kushtetusës, pra ky del si një ligj i cili faktikisht del si absurd dhe del në një mënyrë, mund të themi shlirë, se del opsajz jashtë kushtetusës dhe obligimeve që i ka kushtetusja si një akt më i lartë i administrimit vendit, dhe se mund të themi ky dialog nuk mund të mbërthehet brenda një kornize ligjore, sepse nuk ka askund ligj i cili do të merrej me dialog, por është një gjasë e tillë e cila shkon si ligji për demarkimin e kufive atje me malin e zi, dhe që po ashtu ky ligj e jep një delegacion, a arsyton një delegacion i cili faktikisht nuk është as legjitim si për ka struktura dhe obligimet që i merë, sepse nuk ka një kryetar i këti delegacionit, por ka dy bashkë koordinus që faktikisht nuk dhjet kush është tash kryetari i këti delegacionit, e që faktikisht në një mënyrë dhjet, dhe në një mënyrë tjetër, kryeministri ku është, sështë, kryeministri është tërheq prej obligimeve të veta kushtetuese që ta udhëheq dialogun, dhe në këtë rast e kundërshton edhe lojen e ndërrimit të kufive, madje të korrigjimit, edhe deri të ndarja e Kosovës, kurse synon për të ndaluar atë projekt që është mirë, por faktikisht nuk e bën sepse nuk jenë në obligimet kushtetuese. Prandaj, kryeministri Haradinaj duhet të ishte në kryet e delegacionit, dhe në qovë se e ka një mend që të ndalen këto projekte fatkeqe për Kosovën, atëhere ai duhet të ishte aty ndryshe. Ai po e legitimizon, mund të themi, edhe korrigjimet, edhe prekjen e integritetit territorial. Dhe në këtë rast negociatat që bën për të gjetur një marrëveshje të dy anshme, të të mirëshme e tjera, por cila do të ishte ajo, sigurisht ajo e cila i shkon për hatër dhe i shkon për interesat të Serbisë, sepse nuk ka marrëveshje të një anshme vetëm me njën. Prandaj në këto negociata pritet një rënje e niveleve kushtetuese dhe shumë projektesh të cilat prekin tërsin territoriale të Kosovës. Prandaj duhet të kërkohet njohja e pavarësisë së Kosovës, por jo negociata për pavarësi, sepse në qovë se ne negociojmë për pavarësinë në kupton se pavarësia po negociohet, por ajo duhet jetë e njohur. Prandaj, njohja e pavarësisë, por jo atje si që është në projekt ligj që thuhet njohja e statusit, sepse ka shumë statuse të vendeve të ndryshme, por pavarësia është statusi definuar, pra sovran, dhe duhet të prekej. Në projekt ligje kemi diku neni tre ku thot menohet, nënkuptohet. Në ligje nuk ka më menue me u nënkuptuhu, por duhet e jetë sakt i definuar. Pra na i shpesh edhe këtu kemi vetëm improvizime, madje ky ligj del si një lloj proze e cila faktikisht nuk e trajton objektin e negociatave dhe s'mund e mbërthen. Por për t'i ra shkurt, ne duhet në vend të këtyre eksperimenteve territoriale të shkojmë në strategjinë e sovranizimit e Republikës Kosovës edhe ma tej, në mend të kompromiseve të dhëmshme, apo ndrimeve, apo të korrigjimeve territoreve, të zë pjesën bazike e politika jonë institucionale për sovranizimin e Republikës. Prandaj, unë do t'i thosha kryeministrit se është mirë ky, dhe ka qenë mirë që FSK ka marrë rolin
dhe ka morë misionin ushtarak të vetin të i vendos në dobit e sovranitetit dhe jo të ndarje dhe atë korizimeve njësit e fesekes në kul, në qakor dhe në mokna, kurse të i vendos njësit e fesekes edhe në panqish, leposavic e gjithë ku gjetiu rrethe vijave ku supozohet të luhet me territor. Pranaj, në vend të dialogu të dështuar ku na ka sjell një fusnot, ku na ka sjell pozitë të denigrimit dhe të përfasimit ton ndërkombëtar të dinjitetshme, të jetë sovraniteti pra pavarësia Republikës Kosovës dhe vetëm sovraniteti i saj. Pastaj mund të bisedohet, pa status politik bisedohet në ajrë, dhe vazhdimi në ajrë i bisedave është i pa kuptushem, për mu është i pa pranushem, kurse njohja e statusit e pavarësis është bazë juridike, ku ky vend hynë atëherë në biseda teknike. Pra, pa status të pavarësis ka biseda dhe negociata politike, me statusin e pavarësis ka reciprocitet dhe biseda teknike. Ju falemirit.